Jemi njohur qysh herët, qysh kur kam qenë në gjimnaz dhe kam pas profesor në vitin e 4, kështu si maturante, por vetëm 2 muj ka punu, mandej e burgosën. Notën e kam pas 4, 5. Në fund 5 ma ka përfundu, se kam qenë edhe nxënëse e mirë, mund të pyesni edhe tjerët. Vështirësi, kuptohet ish i burgosun, ish i përndjekun. Ai ka qenë i plagosun shumë keq, në qafë, edhe ka qenë edhe këtu brinjëve. Pushimin atë kohë, s'kemi pas. Sivjet ku keni shku? Ishim në Turqi. Ka dëshirë shumë me hecë Qerimi. Është edhe një tip sportiv kështu. Materialist nuk është fare edhe kështu bile s'man kurrë pare në xhep. Më lyp mu nga një euro, thot një kafe dal ta pi se s'ka dëshirë kurrë pare s'man. Po dhe s'ka shka me majt drejt me thon. As nuk din sa merr rrogë. As nuk shkon kurrë me marr rrogën. Unë i marr, unë i shpenzoj. Unë i jap pare për cigare, qato cigare i shpenzon. Ajo shtylla shtëpisë, po shef jam unë, pasi menaxhoj paren unë. Më duket se i ka lanë fëmijët anash me këtë aktivitet politike, tanë jetën që të ngajt për popullën. Tanë natën lexon, deri në 5, në 6 ky me libra mirret. Asnjëherë me Qerimin nuk dalëm kështu në lokale me pi kafe për qef. Po ma përkujton ditëlindjen edhe 8 marsin mirë, po ma gjithmonë me dorë thatë po vish. Nuk vozit, as s'ka pas kurrë veturë. Kështu pak për shtëpi o demel është. Po mos i këto lami tjera është i zoti për ja fali. E kështu që ka batuda, edhe i tregon shumë mirë, edhe aty për aty, me kënaqësi hanë peshkun.